Qose, të ja qënë listën e punëtorve që kam pranu, mësusa që kam pranu. Gjithaherë, gjitha konkurs, nuk më në për qëllë kërkush. Kështu që arsyet e dërheqjeve, të aty në kanë qenë pikrish që tu. Unë jam me paq se kur kum kandidue, mundi më majtë për fjale, edhe nuk ka qytetarë që i kumë thonë më bështetëm të shtim punë. E dyta, foli për drejtora që nuk po më në për qëllën. Po normal së më në për qëllën se në qëse të ja qënë listën e punëtorve që kam pranu, mësusa që kam pranu. Gjithaherë, gjitha konkurs, nuk më në për qëllë kërkush. Kështu që arsyet e dërheqjeve, të aty në kanë qenë pikrish që tu. Tjetër që a folit kryetori, e thani popullor që ka bo, vendimin për lirimin nga 80 euro. Na i këna marë 80 euro, për na i këna bo 4.000 kyqe, për veti ty, sa kyqe i ke bo, prej se ti e bo kryetor. Faleminderit. Okej, okay. Masi e kalove kohën, unë e kom pyetje për ty. Mas pari edhe një konstatim që drejtorat kanë marë lista. A ki prova për sëta? A të ka thonë a njënë për styre drejtorave që unë e kom qu punën pëse ma ka pru listë? Jo, mikrofonin ma e për ty për të vetë. Ty që i the, a ki prova që një drejtor të ka thonë ty, a të ka thonë drejtori për shkak listës? A bërë me folë në tash? Po mëre? E ki raportin auditorit. Lezoj raportin auditorit ja, tëshe. Ja, drejtori the e ka lëshu punën. Drejtori pas ka thonë, pelëshuj punën se kom lista. A të ka thonë në ty naj drejtor? Tash, edhe njerë për përsëres, e ki raportin auditorit që e vërtetën që ato. Jo, cila faqe, që ka thët raportin auditorit? Raportin auditorit thët që personat të caktum kanë morë dëmonë testin me shkrim edhe në bas përgjigjeve të komisionit e kanë plëcu testin me shkrim. Po kjo së dëmëthon që është lista, drejtori, dëmëthon drejtori pas ka shtim punë, s'ka dhonë dërreqje, e pas ka shtim punë. Jo, do me thonë drejtorat, s'pas kanë pas problem me lista, e kanë marë, e kanë shti. Si pas raportit auditorit, ata i kanë shtim punë këta njerëz. Jo, po tash pibjen qashtu. Okay. Soj, për këtë akuza që jo referu raportit auditorit, aty e ke shpërduri fjallin antari kuvendit, për arsye se auditorit thët letë në nënkuptuhet, edhe aje ka te i kalu drejtën diskrecionale, veç pëse auditor nuk ka drejt me paragjykime me ndërtu raportet tila. Do me dhonë, a shkru në raport auditori që i keni dhonë testi për para? Ja, veç të përfëndaj, jes të slat. Qa thot? Qa thot? Letën në kuptuat për shkak të afërsist përgjigjëm me qenësin e përgjigjëm. Unë jam me paq se kur kum kandidue, mundi më majtë për fjale edhe nuk ka qytetar që i kum thonë më bështetëm të shtim punë. Se koncepti imi punësimit është komplet tjetër i orientum sektorin privat, jo në sektorin publik. Pra ndaj kumë investu në zhvillimin e kapaciteteve profesionale.